Jemi rikthyer, jemi në studio dhe tani do të flasim për një temë që në fakt kërkohet më shumë informacion. Ka një informacion të cunguar dhe ka një nga ato informacionet që o duhet merret saktë o mos merret fare. Dhe atje në vendet që ka ndodhur, po vazhdon të ndodhin në ditët e sotme në Shqipëri, që ja lën fajet kanunit të Lek Dukajgjinit. Dhe për hir të kanunit të Lek Dukajgjinit dhe mos informimit të saktë, ka ndodhur ngjarje që ju i dini shumë mirë që pasqyrohen her pas here në media. Dhe për këtë arsye, se përse duhet që kanuni i Lek Dukajgjinit duhet të studiohet në universitet në Shqipëri, sot profesor Sazan Guri ka një teori të tij sigurisht bashkë me Gjergj Temelin si përmarrës. Mirëmëngjes, mirëse të është kënaqësi. Që në fakt vlon gjaku, sa herë që përmendet profesorë, përse ju thoni që ka një mangësi në informacion për këtë gjë? Jo, unë do të bëja rolin, fillimisht i nderuari Gjergj Temeli, kryetari diasporës shqiptare me banim në Itali, po që është një nga luftatarët e flakë që me këtë diasporë kanë dashur dhe e kanë sjellë një statujë të shokut më të ngushtë, më të afërt, më të mirë, që kanë qenë dy princa Dukajgjina, Lek Dukajgjini vetë, po edhe Pjetërspani. Ku Lek Dukajgjini me vllain e vet Pal Dukajgjini dhe arriti që të kodifikonte, të mblidhte një kanun që në teoritë e mia është 10.000 vjeçar. Po këta janë Dukajgjina se janë më të përgatitur këta. Këta e kanë mençurinë, forcën e kanë nga Zoti i lartë. Po mirë, ta pyesim direkt atëre zotin Gjergj, me idenë që ju, meqense jeni nga zonë. A ka një informacion të cunguar për kanunin e Lek Dukajgjinit? Kanuni i Lek Dukajgjini në malet e veriut është një gjë shejt. Është ka lënë gjurmë. Lek Dukajgjini ka lënë gjurmë të pa të tërsueshme në historinë e gjithë Shqipërisë. Në vendet e botës perëndimore është thirrur Zoti i Epirit. Thirrur Zoti i Epirit Lek Dukajgjini. Me kanunin e tij ne kemi nuk ka gjë që mund ta zëvendësojnë kanunin e Lek Dukajgjinit. As Kurani, as Bibla. Gjithkush pushtuese kush ka ardhur në Shqipëri janë munduar për ta mluar, për ta mos tupa, për të vënë ligjet e Veda deri edhe tek komunizmi, por absolutisht nuk kanë mujt me tjetërsue. Edhe më i shëndritshëm çdo ditë. Kur përmendet kanuni i Lek Dukajgjinit, vjen ndërmend thuhet që mund të jenë rregulla patriarkal deri diku që nuk respektojnë, profesor po më shikon jo mirë, ke një kundër përgjigje. Po, këto janë mendime që qarkullojnë, se bën shumë mirë që i thua, është fatkeqësi si nuk studiohet. Dhe kanuni i Lek Dukajgjinit tjetërsuan nga njerëz që s'kan lexuar asnjëherë këtë kanun. Dhe nuk e njohin kanunin. Ose me dashje janë kundërshtar të traditave tona të kulturore, se kanuni i Lek Dukajgjinit është monument në monumentet më të rëndësishme të identitetit tonë kombëtar. Është në monumentet më të rëndësishme. Dhe kur unë jetoj në Itali, në Prato, dhe shohim fëmijët tonë që studiojnë për universitetet e perëndimit, dhe studiohet në gjitha universitetet. Vajza ime ka studiuar në Seule, në Londër, edhe në Firenze, edhe kur më tha, babë, tha ti po merresh me Lek Dukajgjinin, tha po unë këtu, tha po e shoh një foto në Seule, një kanunin e Lek Dukajgjinit edhe studiohet këtu, në Londër. Studiohet jashtë, dhe nuk studiohet në Shqipëri. Dhe ne këtu nuk kemi një informacion jo vetëm në universitete, profesor, por as tek njerëzit që e shohin si justifikim ndonjëherë për shkak të kanunit të Lek Dukajgjinit, mora këtë vendim për familjen time ose familjen e. Unë nuk dori pa thënë atje ku isha pak më parë. Ke Aldo Morni Show që më tregoi shumë të fala dhe shumë respekt për ju tre. Faleminderit. Dhe ble theksoj 2-3 herë, se mos harron. Edhe atje diskutohesh gruaja shqiptare sot. Unë isha thirrur për fol për gruan, po jo si i ditur i gjithave, po që ti siç ke ca dana historike, që fakt i kam. Dhe kur flitet për gruan, përgjigje të pyetjes së zonjës Romin, gazetarës, që pse kanuni merret si propagandë, sepse shoqëritë e sotme që quhet moderne, duke i quajtur patriarkal, të prapambetur, deri diku diskutohet që buri e së para dhe gruaja mbrapa, duket sikur gruaja
prapambetur mbrapa. Po kur vinte buri ke familje, në mbrojtje buri të embrionit familje, të zhvillimit, se bie ajo keman traskarbur, se bie gropa, se mund dali dhe asmi e tjerë. Dhe kur vete në shpiti, priti, këtë mësova nga Gjergji. Se unë kam lezuar shumë kanun, kam bërë dhe mbrojtje edhe bachelor, në juridik, edhe master shkencor, edhe kam bërë kanunin si tem. Dhe kur futet në shpiti, buri, ma tha Gjergjit, futet gruaja e para dhe. Pra, atëherë, do më thuash që kanuni që i papambetur, do më thuash që kanuni i papambetur që nuk ka një fjalë gjakmarrje. Po pse duhet të studiohet, profesor, në universitet? Sepse 400 juristat në 416 në Romak që shkuan në Athinë, morën 12 libra greke. Po kanuni sa ka 12 libra. Mi po kur i morën ta Romakët, atje janë 200 fjalë që i kam studiuar vetë. Shqip. Ju ku sugjeroni, po? Shqip. Do të që i gjeti pra ky Romaku që shkoi në Greqi dhe ky Greku, Athina se Grek s'kishe as Helen s'kishe, po Athina si tot Plutarku, Platoni, nuk thoshte Helena ka 130 para son, po Athinasit. Këta Athinasit vadi ky Romaku gjeti këto 12 libra me fjalë shqip. Pra, fjalët kap arën, kur ti mua po, profesor, po në cilin duhet jetë në universitetet saktuar, ku duhet të mësohet dhe studiohet kanuni, apo? Gjitha fakultetet juridike në botë. Pra, themi për në Shqipëri në Bodnja, jemi në Bodnja, e te goca tjela? Po, e të rëgoj rastin. Ati e di, nuk ka musket lënd të kanuni shqiptarë, sepse e vetë mja lënd, që në qofë se ka ndryshuar Biblia një fije, edhe tjetra e reti. Kanuni ndoj përmirësim një germe. Në kushtetuta amerikane ndoj 2 germa ka ndryshuar. 3, kanuni s'ka ndryshuar kur. E vetë me gjë që nuk ka ndryshuar kur, urdojgjë. Jo të gjitha ligjet e kushtetutat i dojnë gjithë njerëzit, se ka nene që nuk i përshtatën disa grupime e shoqërive, por kanuni është thesar. Pra ju mendoni që për ligjvënësit në Shqipëri, për ata që studiojnë të paktin juridikun, ju mendoni që duhet jetë një deg e studiuar mirë? Duhet studiohet dhe duhet shifet dhe do të marrin vlerë dhe është një gjë, në rast se ne do më bëjmë shtet. Ne kemi gjitha tonat, s'kemi nevojë të marrim kërkun. Do bëjmë një shtet arbënor, një shtet arbrit. Ne kërkojmë, bashkojmë kufit e Shqipërisë. Po ne si mund të kuptojmë në sakt, kërkoni vetëm studimin e kanunit apo dëshironi që të jetë edhe si në vend të kushtetuar? Merren gjanat e mira, jo ne nuk të merren disa gjanat mira të vlefshme, se ne nuk mund të thojmë se do të vëmë kanunin e 500 viteve më parë dhe do të ecim me këtë kanun. Se bota ka evoluar, ne jemi do të përgjigjem brezit e trenit zhvillimit. Për shumë të kohë që jetojmë, çfarë mund të marrim ne nga kanuni që do ishte mbasi një regulator për kohë që? Ja, do marrësh që kanuni ka lajmin të shenjtë, të paprekshëm. Për çdo gjë. Lajmi, senator amerikan. Në kanun, lajmi është i shenjtë e i paprekshëm. Këtu ku jemi ne, të dalin lajmi kështu siç është. Mos tjetërsohet. Është një gjë shumë e do marrësh që gruaja është hyjni, është zan, është Tojzovar, është ruajtja e vatës, është e paprekshme. Prandaj ti edhe unë, ta bureca që vendon migra. Në kanun nuk bën vaki fjala të vazhdojnë mbi ynesën e shtëpisë. Tre gjana thonë kanun, tre gjana që janë shumë të rëndësishme. Për pronën, kufini, nuk preket. Pra nuk preket prona, atë gjë shenjtë. Pronë private, nuk vehet dorë, atë gjë kufini thot, nuk preket. Gruaja nuk preket, edhe varri nuk preket. Ka vdek, edhe kriminal në qoftë ka drejtën e Zotit me kanun dhe varroset dhe mos t'i preket varri. Nuk janë gjëra të shenjta. Me kanun, kur ulesh në tavolinë ti që sot ti për shembull, më qelloj mua me njeriu në afër të shtëpisë. Edhe e ta vendi më shtu i thashun. Po kush ma dha këtë të drejtë? Kanuni di që ti hot, që je më la, ulu këtu. Ti grud, ulu këtu. Ulet sipas fiseve, sipas rëndësisë. Por në fund fare, ai që vjen ti, ulet
pranë kryetarit të sofrës. Po pra, gratë zakonisht nga cepit e të sofrës. Grati, po prit më sot me qabëri turku, grati lirë me një pjesë në bankinat, gratë arbënore, që do të ky miku. Gratona kanë sonu, kanë drejtu, janë mretnesha të uta. Ne jemi shteti më i vjetër në Europë, ne kemi ba shtet. Bravo, i vetëmi shtet në botë që ka gra princesha dhe në mbretëresha më dhe. Të uta, e edhe mbretëresha e Anglisë, pse? Se karta Manja karta, po të uta është të Durrësi, s'është e Malësis në stadion. Po, të uta është atje në Malëzi për që prapu, se varen e ka atje në Malëzi, për uqinë, po për që prapu. Malizi, ka kënë Malëzi. Sundojnë të taulantët deri në Finiqë të jetë. Dhe, të ludem, do të thoshja që këto gra shqiptare, do më thënë ishin ajtë të hynëzuara me kanundi sa që është edhe mbrojtëse e vatrës së shtëpisë. Tani, e di ku e kam mund çështjen profesor, se me qenë se e thamë që duhet jetë një gjë studiuar pra në juridik të paktën. Ju thoni me idenë që këto historitë familjare që na vinë edhe ditët e sotme, që ndoshta janë me arsyetimin e bëm sepse kështu e ka kanuni lek Dukagjini. Është gjakmarrje dhe ne jemi në gjak me filan fis ose familje. Duhet që këta juristë dinë këto informacione, të kenë lexuar kanunin që të japin vendimin ose verdiktin më të saktë. Sepse që t'jemi të marim atë thelbin e gjithë bisedës. Gjese, juve jeni ditësit e kësaj gje, po vetëm për ta thënë fort. A i fisheku në paj, që na mësua neti, që gruaja vete edhe me fisheku në pajdi, po, që ja vendosin familja. Që qofse traton ti, burja vrisë e gruan ti. Është në kanon. Por nuk zbatohesh kur. Sepse a i pishek në paj, do ishte që kjo buri, është abuzuar, po ndimon që ka egzistuar fishek. Ka egzistuar fishek para 500 vjeç. Jo, e zëmë se, po, që kjo bur... Jo, profesor, po nëse Gjergji thot që nuk ka egzistuar, dhe ju thoni që zere se, atëre kemi ndërhyrë në kanon. Metaforë. I kanë vonë fishekun në paj, fishek s'ka pas në kohën e Dukagjinit, ka pas vetëm shpat. Mund të kenë vërë shpat. Ku do vinde kjo buri, ku e zëmë se gruja me Jaranin, ke drejta Romake, ke drejta Napoleonit, e gjeti buri gruan e vrisë në vendi. Nësa kanuni nuk e ka këtë vrasje, sepse do hy buri, do trokollisi nder me zile, porte jashme, do t'i bjeri kusive me shelëm, në atë koridori nga porte jashme ke porte brënshme. Për të ditë se dikush po vjen. A Jarani, Jarani, s'ka ikur akoma, do hy ke porte brënshme, do trokollisi, pasaj do hy ke porte ati, po e gjeti, ati e bashka s'ka ikur akoma, ati dhe nga kati 2 bje fjalla, po e gjeti, duhet të marri fishekun ose shpatën edhe me një kodit me t'i vrasi të dy. Ndryshe ju në gjak edhe me 2 gjaqe. Pra e pa mundur. E njëta gjë është pa mundur që ti kur ke vrarë, hynë të shkulla e ngujimit, dhjet djepi përmbys, e shua për jo. Djepi përmbys, që kur do vi kjo do fali gjakun, pra do përnojnë pleqnia, 12 bura këtej, 12 tej, që betohen me një gurdi, që është pa lëvisim, betohen që do vënd drejtësim, pra, dhe kur vinë tati, edhe kjo do të kaloj mbi fëmijin e përmbysur, që nuk e bëndot prind atë vjede. Dhe shbon, e merë djepi dhe e këpen, do të tje fali gjakun. Në 100 raste mund qëllonde që nuk e falte e tjere. Pra, sot jeni në diskutime tratativa për vendosjen e një shtatore e busit apo jo të lek Dukagjinit. Jo vetëm si një patriot, por për të vendosur, le të themi, figurën e merituar për Malsin. Ka 3 vite që jemi mbledhur në Toskanë me emigranta nga gjitha diaspora, me intelektual nga gjitha trojet shqiptare, nga Çamëria e deri në Kosovë, dhe kemi dalë me konkluzion që lek Dukagjini do të shohet në pedestalin e merituar, që është një kalan gjurëm në historinë shqiptare, kanuni ti është një nër librat shqiptarë më të përkthyer në gjithë botën, dhe kemi dalë me konkluzion që në kryeqendrën e Veriut, në Shkodër, si është kryeqendra e Veriut, duhet të meritojnë një monument. Busi është bërë ndërkohë, ju kemi ba monument, kemi kryetari që ishte përpara zotit Barspahia, edhe me fjalët më të mira u gëzua shumë, po i tokuan votimet se pushteti jonë menon vetëm për votime. Sa merr pushtetin, menon për votimet e ardhshme. Dhe ju tani bëni thirrje kryetarit aktual të... Në atë kohë taku me zotin Benet Beci, Benet Peci, është Dukagjinas, vjen nga një familje intelektuale, mjaft
e mirë dhe ka dhënë kontribut për mbrojtjen e trojeve shqiptare. Ka mirëpritur idenë tuaj? Familja Benedeci është një familje e njoftun. Knohen Kang, Nipa Agje, Nipi ti, që kanë luftuar për mbrojtjen e kufive të Shqipërisë. Ka mirëpritur idenë tuaj për këtë shtetore? E ka mirëpritur, është optimist për tavu, po ka 2 vjetë që na kemi ngel, na ka met leka në një kapanën. Pse? Është banë në mënyrën më të përkryme. Nuk kam Po ju bërë lokacionin keni kërkuar një vendodhje eksakte? I kemi dhënë ato menimet tona, i kemi kërkuar menimin tonë. Se dhe vendosja do t'jetë historike, pra do t'jetë një vend që janë të ketë shtjellu peshë. me rregullore, me gjana, me dikush ndoshta mund të kenë nërhy për mos të vunë Lek Dukagjinin Shkodër, po unë mendoj se do ta vënë Lek Dukagjinin, pse politika shqiptare e njohin kanunin shumë ma mirë se unë. Aktualisht ju duhet kanuni edhe e përdorin. Unë kam njeku me vëmendje çdo gjë. Kryeministri jonë zoti Edi Rama para 2 vite ishte në Maqedoni, po shkote në Kosovë, kishte anulluar një mbledhje me zotin Kurti, edhe pyetën gazetarët atje se ishte në Evrikos, zoti Kurti me zotin Rama, e pyetën atë pret Kurti si po shkon në Kosovë nga Maqedonia, po përgatit të një summit në Tiranë dhe do të me taku shtetet e rajonit. Tha, me kanun pret. E njohin kanunin, e përdorin kanunin kur ju interesën, kanë respekt për kanunin, pra du të ven kanunin. Du të ven jo për të zbatue, po për të studiue, e për të marrë nëj pjesë të mirë që na duhet, për të thithë nëj pjesë të artë. Nuk ka asnjë kushtetutën në botë që ka gjitha ligjet e mira. Absolutisht. Jo të shtoj diçka ti të mbështetëse të tjerë. Po të fundit, po në rregull. Dakord. Kanuni njerë është hag. Vet haga ka kuptimin shqip. Hak, që merr hak. Gjithë haga 100% kanun. Gjithë haga. Kodi penal i Hagës, kanun, i terë. Pra kanuni jonë është institucion. Hag, institucion i madh, i parë, ku ai studiusi japones, që ka ardhur para 10-12 vjetësh, disa herë, që vetë unë kam takuar, vetë ligjet e samurajt, kanun. Iku dhe kjo. 12 libra e drejtës greke, të bëra edhe të gjetura edhe nga Lutfi Alia, një studiusi matë në Romë shqiptar, ish ministër vitet 91-96, po që jemi të nderuar sepse ka zbërthyer në kuptimin juridik, po edhe në kuptimin social, kanuni, pra. Dhe 12 libra, kodi nderit, kodi familjes, besa, të gjitha janë libra më vete në kanun. Vazhdojmë, e drejta romake, e tëra kanun. Unë që kam lexuar kanunin, kam mësuar drejtë romake, ku 200 terma shqip, kujtime, çdo do të kujtime, një avokat ulet në fund karrierës vet dhe shton doktrinë juridike me kujtime që ka. Kapari, e thash kapari. Koze turpe, ai po ishte latine ajo, greke. E kishte hequr fjalën turpe, sepse po që për turpe në latinisht është turpum. Është me 2 roke, dhe turp, që një shpjegimi, që një plak që bën marrëdhënie intime me një fëmijë të vogël quhet turpe. Pra e gjeti kanun në drejtën greke, e gjeti drejta greke në drejtën e Omerit, në drejtën trojane, trojanët e gjetën ke Hammurabi 1700 para erës sonë, Hammurabi e gjetën Sumerët, dhe Sumerët e gjetën ke kanuni që është 10.000 vjetë për para. Pra, ky kanun dhe që ka një vlerë hyjnore, institucionale, që edhe kur e bëri Skënderbeu kanunin e matit, nuk i mbjetoi dot si kanuni i lekës, se leka, që është ai që i mblodhi, po kanuni është i maleve, është kanuni i maleve, 10.000 vjetë kanun, gjublet, qifteli, laut, vazhdo, veshje, tirqje, fusanel, janë 10.000 vjetë nga sot, i thonë 8.000 vjetë për para erës sonë. Gjuhar Shqipe, gjitha këto janë 8.000 vjetë para erës sonë. Pra, ky kanun që me të drejtë, kur thot gjithë shoqat, nuk po them gjithë gjivene, po gjithë këta dukagjinat, kujdes, po te dukagjinat, këta ndre thoi që kaktorin e matë, ndrekën pra, lucën pra, ndrek lucën, po mirë, ndimoni qike se po, ndrek lucën, po ka thënë Frederik Ndocin, po ka thënë Benet Pecin, ja po me që ta mbyll dashit. Prandaj o kryetari i bashkisë, djalë patrioti, të erdhi momenti, shansi, luks do ta quaja unë ti, Benet, ku jetë? Të erdhi shansi historik të vendosësh dinjitetin e të parëve të tu.
sepse gjyshin e tu ka nikur për beteja kundër tuqve në Marzi dhe u kthyer nga Peci, u kthyer Beci, ta gëzosh të mbiemër, je burr i mirë, je Tani po e bëjmë edhe mbiemrin po, s'kam problema valla, do ja ta marrë frymëzimin për atëherë kryetar të kërkoj unë në emër të Akademisë Rejnë Tona, si mbështetës, sepse këta janë të parët e vendit, që t'i gjesh bile, jo t'i gjeshesh, por sheshi më të mirë, sepse asush që kemi vendosur Gjergj Kastriodin në për Europë, në për Shqipëri, atë s'mund të rritë do të Gjergj vetëm, pa një Gjergj Muzak, një Gjon Muzak, pa një Gjergj Aranidas, pa një Pjetër Span, pa një Lek Dukagjin. Ndërkohë që Lek Dukagjini kur vete në Oxford, gjen figurën e Lekës në sarkofag, e mos a gjesh në Shqipëri, pse? Përgjigja pyetësoj dhe unë mbarova. Sepse kanë frikë. Sepse është ligjvënës, kur mbështet Justiniani mi kanun, gjithsesi unë mendoj profesor që ishin shumë të nevojshme gjitha këto informacione që datë sotme për të folur pak më shumë pak më gjërë për... Unë kam dhënë 120 dhe më vjen turp që edhe unë e përmend gjanë në punëndime, po pse mos jetë lëndë të pak të një semestër fillimisht, unë do thosh edhe një vit, unë do thosh edhe një shkollë të tërë. Po të pak të bëhet si iniciativë dhe të bëhet. Faleminderit shumë që ishte sot në studio, ishte vërtet shumë Faleminderit shumë. Ikim në reklama, kthehemi pas pak.